Presidenti i nderit i Partisë Republikane Sabri Godo e ka quajtur tendencios dhe me prapavi politike hetimin e ndërmarr nga prokuroria për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. I ndodhur në Lezhë për të diskutuar rreth kandidaturave të Partisë Republikane në këtë qark, Godo është shprehur se Mediu ka marrë të gjitha përgjegjësitë morale për tragjedinë e Gërdecit dhe është i gatshëm të përgjigjet edhe ligjërisht. Fatmir Mediu nuk ka përgjegjësi penale. Fatmir Mediu ka përgjegjësi morale dhe kësa i dodhi për para duke dhënë dorëheqjen dhe veproj burrisht. E them me gojën plotë, se shon një tendencë të keqe nga ana e kësaj prokurorie për ta penalizuar Fatmir Mediun, por me se provohet kjo tendencë politike e prokurorisë. Që ditë në parë, ajo bëri një aftë të madh të gabuar duke bërë publike akuzën. Asnjë prokurori në botë nuk e bën. Duke ju referuar thirrjeve të kreut të opozitës Edi Rama për një bashkim për te i sëmajtës e të djathtës, Godo theksoj se kjo alternativ nuk i ofron vendit zhvillim dhe vazhdimësi në reforma. Unë kam një vitesa që dëgjoj këtë Ramën të thot gjithandej për te i të djathtës e të majtës. Dhe që dit në pari kam bërpyre të vetës, shto të thot për njëri, që ti besosh kësaj opozit e kështu si është sot kjeverisje në vëndit në të akme, për mua do tje një lojë shumë e rrezikshme për këtë vend. Si pas Godos, një bashkëpunimi fryqëm mes forcave të djathta është garanci për një mandat të dy të mazhorancës në zgjedhjet e 28 qershorit.